Është momenti në të ndjekim intervistën e Marcil Deqerejtit, këtë herë me një personazh shumë interesant, me një vajzë të apasionuar pas papagajve. Ajo quhet Kristina Sharku. Kristina na ka treguar se ka dy papagaj dhe përveç se është shumë e apasionuar, gjithashtu dhe i trajnon ata. Këtë të hënë në fakt është dita e papagajve dhe kjo ditë nuk vjen me një lajm shumë të mirë. Një nga papagajt më të veçantë, një nga specet më të bukura më interesante të papagajve në botë, Blu Macau, është zhdukur zyrtarisht. Nëse e mbani mend filmin e animuar Rio, Blu është pikërisht ai papagalli i vogël, i cili në film në fakt është specia e vetme e Blu Macau që ka mbetur në botë dhe ai e gjen gjysmën e tij dhe ata arrin të zhvillohen dhe të riprodhohen, ndërsa në të vërtetë në realitet fatkeqësisht nuk ndodhi dot kështu. Ne në fakt fatkeqësisht të fëmijëve tanë në të ardhmen nuk do të mundemi që ta tregojmë Blu Macaun përveç se nëpërmjet fotove ose filmave të animuar. Ndjekim dhe intervistën e Marsit për papagajt. Mirëmëngjeset dashur teleshikues, ditën e sotme kemi në emision dy personazhe shumë të veçantë, edhe këtu nuk e kam për Kristina Sharkun që është e ftuar, por për Gjorgji dhe Sain, që janë dy papagall të trajnuar dhe shokët më të mirë të Kristinës. Kristina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më duket se Sain do të bëhet gazetar. Më trego pak lidhjen tënde me Sain të dhe me Gjorgjin. Atëherë, këta të dy pothuajse po mbushin një vit që unë i kam në shtëpi. Në momentin që unë ata i mora, dhe më dhërja gjithkohës me ta, ju shqeja vetë, i mësoja të flisin dojnë fjallë, të fishkëlenin, dhe më dhënë gjërë të tila. Si i mësoja? Dhe më dhënë, kishe një program, apo thjeshtë në mënyrë spontane, nuk kërse kishe lezuar një shka? Në mënyrë spontane. Kush ishte nëzën si më i mirë? Gjorgji, që sajnë, ti është pak në muja gji. Ne shojëm që Gjorgji s'po rrifare. Qëfar komanda që ke mësuar? Po, në mëngjes, kur shkon në orën 6, e din që zjojmë nga gjumi, edhe fillojmë fishkëllin. Në momentin që të qojmë, pas taj nuk fishkëllin më. Po, si shkojmë me njëri tjetërin? Shumë jërën, po t'i fusësht të dy bashkë, unë kam bërë një gafaz super të mathë, më të mathë, edhe qëndrojmë bashkë aty gjithë kohës. Në fillim e patëm pak problem se zjeshim, për ta një janë mësuar me ta. Qëfar ratë është janë, sepse shikoj që janë të ndryshme nga njëri tjetër? Aji është nimfa, edhe këtë me thënë dritën akoma nuk e di se qëfar është. Si i vendose emrat? Në fillim kërë kam ajtat, kërë kam maratë, ja kam vendosë Saint, në shqipi Shaint, se më përqinë të shumë si ishte, si rinte, rinte për mua gjithkos këtu në shpinë. Po, ti i nxjerë lishëm dhe jashtë, apo jo? A nuk e frikë se mund të t'ikin? Po, i nxjerë, ja kam edhe frikën që mund t'ikin. Besoj se nuk i pritet asnjëherë se mund të trembë ndoshta nga persona rreth e rrotull dhe largohen. Më trego pak si lindi dashuria për papagajt. Domethënë si zakonisht njerëzit marrin një mace, një qen, ndoshta ndoj një peshë që nuk ka angazhim e fare, por papagajt? Po, e kuptoj. Kam parë, domethënë se si flasin, si rrin, si trajnohen, pavarësisht se këtu në Shqipëri nuk është se ka shumë trajner papagaj, të trajnuar, dhe më thënë në maksimum, por gjithsesi ka disa që i trajnojnë deri në farë pike. A mund të trajnojnë të gjithë llojet e papagajve, apo? Mendoj se po, po nimfa është me i thjesht për të trajnuar, sepse edhe mund të flasit disa fjallë, nimfa. Scientist, qëfar fjallë është fletë për shumë? Sajnë ti për momentin di vetëm të fishkëllej. Vetëm të fishkëllej? Po, në momentin që i thrit në emër, të kthehet në fishkëllima. Dhe më thënë të përgjigjet. Po. Qëfar rutine ke me Sajnë dhe me Gjorgjin, si fillon dita juaj, mëngjeset tuaja? Përveç fishkëllimës ju në mëngjes. Me fishkëllima, ti ndroj ujnë, jetë ushqimin. Zakonisht, i fejuar imi, ndronë ujnë dhe ushqimin. A i meret pak më shumë për ushqim, pjesën e ushqimit. Është vështirë të gjesh ushqimin që u pëlqen, do të thonë, janë krijesa me nazë apo mund të hanë çdo gjë? Jo, s'është e vështirë, mund të hanë çdo gjë që mund t'i hedhësh, por i pëlqen shumë fare si çdo papagall tjetër. Më trego pak si reaguan njerëzit në momentin që mësuan që ti po i trajnoje. Do të thonë po bëheshin ekrani, por shumë siç është Sajnti tani, por që e kundërshtoi mendimin tim. Po, e kuptoj. Në fillim kur i kam marr, ka marrë të parin Saintin, më pas fejuari do në të një papagall tjetër dhe morë në Gjorgjin. Po, ka marrë Saintin, e mbaja qëto ditë që dilja, e mbaja në kra, edhe të gjithë më ndalonin, bunin foto, uasje mban,
si sillesh me të atë nuk ti kanë, domethënë gjëra të tilla, po nuk ikte sepse ishte fillimi që e kisha marr pak të trajnuar, i rria dhe i jepja shumë vëmendje. Edhe rrinte gjithkohës me mua, domethënë edhe nëse nuk doja prisje krahat, nuk do kishte shanse të ikte sepse i jepja atë vëmendjen e dur. Ndërsa tani kam neglizuar pak nga maçoku im. Kemi një shtuar si familje dhe si shkon maçoku me dy papagaj në shtëpi? Jo dhe aq mirë, po mendoj se mirë për aq kohë sa. Domethënë nuk është se i sol më, thjesht do t'i shoh, besoj se. Thjesht do të luaj me dorën e tij. Zakonisht jemi mësuar që qenë macet më rallë të trajnohen. Qeni zakonisht të bindet prej dashurisë ose besnikërisë. Me papagaj si funksionon? Atëherë, papagajt në qoftë se duan të të binden, por që për t'i trajnuar, maksimumi mund t'i kushtosh 5 minuta kohë në çdo 3 orë, po them. Edhe mësojnë për një muaj, dy muaj, ata mësojnë të binden, të flasin ndonjë fjalë. Është pak e vështirë që të mësojnë diku te 20 fjalë, por që disa fjalë i mësojnë. Ti çfarë fjalë po mundosh ti mësosh Saintit? Atë emrin e vetë kam mësuar. Saint, gjithse i thret Saint, kurdo përgjigjet, kthen kokën, kurdo nuk përgjigjet, bën si interesant. Ka dhe ky mudin e ti. Po. Po okay. Që nuk kam mësuar akoma ndonjë fjalë. Sepse e kam lënë pas dore, siç thash prej Felixit, maçoku tim. Po. Sot është dita e papagajve në fakt, dita botërore e papagajve. Pa. Një mesazh për të gjithë personat që duan të marrin një kafshë shtëpiake dhe duan diçka ndoshta jo me shumë angazhim ose me përgjegjësi, nëse mund ta them në mënyrë të tillë. Papagalli a është një kafshë besnike ideale për të që një shok i mirë? Po, shumë besnik në qoftë se e mban shumë afër, i përkushtohesh, i jep dashuri, nuk do në një mundim të madh, mjafton të pastrosh kafazin një herë në javë, ti ndrosh ushqimin, ti ndrosh ujin çdo ditë, edhe është shumë e thjeshtë, është shumë besnik. Mua më pëlqen shumë. Më thuaj pak, a shkon papagalli te veterineri? Jo. Ti s'e ke çuar asnjëherë, në një vit asnjëherë fare? Jo, në një vit unë nuk e kam çuar asnjëherë. Mjafton ta mbash sterilave, është shumë okay. Në fillim unë e kam larë, me thënë të drejtë. Në fillim kur e kam marrë, e laja një në dy javë, nxjera në diell, ai shkundej, edhe thaj. Po si lahesh, si e lahesh? Do të them shumë kurioze. Lë një pjatë të thellë në tavolinë dhe ai futet aty edhe tundet vet. Domethënë e ka e ndjen atë ndjesinë e ujit që lahet, bëhet. Zakonisht ndodh që kur marrim kafsh ose para se të marrim kafsh, si do ja bëjmë me pushimet në momentin që ne nuk të jemi në shtëpi. Si ja ke gjetur zgjidhjen ti papagajve dhe maçokut tënd? Aty për papagajt është shumë e thjeshtë. Mjafton që ti thuash njeriu që ke aty afër, që ti ndrojnë vetëm ujin dhe ti hedhin ushqimin dhe është shumë okay, ose nëse do të bësh një javë pushime. Mjafton ti mbushësh një enë ujë të madhe, edhe një ushqim të madh, edhe ka shumë okay, sepse me një ushqim mund të shty një javë dy javë. A ndodh që ta ndjej mungesën kur ti largohesh për 2-3 ose një javë nga shtëpia? Po ndodh. E shpreh në momentin që futesh në shtëpi, që tërbohet edhe fishkëllon gjatë gjithë kohës. Domethënë, Saintin e ka marrë shpesh malli për Kristinën. Po, e ka marrë shpesh, po jo dhe shumë shpesh. A mendon ta marrësh edhe një herë me pushim ose kur largosh për një udhëtim një ditor? E ke të ka ndodhur ta marrësh? E mendoj, por nuk ka ndodhur ta marr sepse është problemi i vampës. Mendoj që koha e duhur për ta marrë me vete çdo papagall të mundshëm është dimri. Më thënë, vapa është problem për papagaj, do më thënë. Po, është problem sepse ata kanë gjitha të pupla, është vapë. Edhe është vapë shumë. Pa. Më të rego pak si është rutina e papagajve, do më thënë, cilat janë orarët i gjumit, të zimit, do më thënë, si kanë këtë periudhën e tyre. Pa. Atyre ta flenë në momenti që fike drita, kur drita është nezur, flenë edhe gjatë ditës, po flenë shumë pak, mund të flenë 15 minuta, 20 minuta, diçka e tillë. Por që natën flen. Flen go gjallë, po them. Është një gjumash, janë të dy një gjumash. Po, edhe në mëngjes zgjohen çdo ditë në orën 6, duke fshkëlluar. Më trego pak kush ka qenë eksperjenca jote më e bukur me papagajt, me këta të dy bukuroshit që kemi këtu. Që sa ti po e zë gjumin duket?
kur mora dhe Gjorgjin që u bashkuam bashk, do më thënë, ndjesha edhe unë e lumtur kur ata rrinin bashk për këtë dhe i leshin. Edhe tani në qofë se futat ju brenda ata do fillojnë të zien të përkëdhelen. Ishe argëtojnë me njëri tjetrin. Po, argëtojnë shumë me njëri tjetrin. Kristina, unë të falenderoj shumë që nasodhe këtë emision dy mish shumë të veçanë, që është dita e papagajve në fakt dhe urojmë të gjithë personat që kanë papagaj gëzuar ditën e tyre. Falenderit, ju ishte kënaqësi për mua.